Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha sot se diskutimi me Perëndimin rreth sanksionave mbi qytetarët rus mund të shpallet e jashtëligjshme nga parlamenti. Ai shtoi se kjo iniciativë mund të marrë mbështetje të madhe nga rusët. Aleatët e kritikut të burgosur të Kremlinit Aleksej Navalni kërkuan nga vendet perëndimore gjatë një videokonference vendosjen e sanksioneve ndaj bizneseve të mëdha ruse, figurave politike, qytetarëve dhe shefave të sigurisë, than diplomatët perëndimor të martën. Kërkesat e bëra nga aleatët e Navalnit, Vladimir Ashurkov dhe Leonid Volkov, Moska i quajti tradhëti. Rusët Ashurkov dhe Volkov ju bashkuan takimit virtual me antarët e Bashkimit Evropian dhe zyrtar nga Britania, Shtetet e Bashkuara, Kanadaja dhe Ukraina për të propozuar emra të figurave të larta ruse në biznes, politik dhe rrethën e sigurisë, të cilet mund të përballen me sanksione sipas dy diplomatëve që ishin pjesë e takimit të SHN-s. Ministrat e jashtëm të BE-s takohen më 22 shkurt për të shqyrtuar përgjigjen ndaj burgosjes së Navalnit javën e kaluar. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha se Washingtoni do të bashkëpunojë me vendet e tjera në mënyrë që Kremlini të mbahet përgjegjës për veprimet. Aleksej Navalni u arrestua në janar ditën që u kthye në Rusi nga Gjermania, ku u kurua ndaj helmimit në gusht të vitit të kaluar në Siberi me atë që shumë vende perëndimore thanë se ishte agent nervor. 10.000 njerëz dolën në rrugë javëve të fundit për të protestuar kundër burgosjes së tij. Policia arrestoi më shumë se 11.000 protestues. Zoti Navalni ndodhet në burg nga dy shkurti kur gjykata e shpalli atë fajtor për shkelje të rregullave të një dënimi me kusht, rast ky që sipas opozitarit rus është i motivuar politikisht.